Mirëmbrëma! Mirëmbrëma, miq të dashur, takojmë sot në këtë mbrëmje të ditës së premte e fundit për këtë javë, 25 mars 2022, si gjithmonë, me fytyrën e qeshur të këtij xhongleri të artit skenik, të artit të fjalës, të artit të gojës. Të eshtjes. Ka qenë javë e bukur. Përveç luftës që në çdo ditë shkojnë lutjet tona të ketë sa më pak viktima dhe të shkojnë drejt fundit lutjet sepse është një krizë mbar botërore, por ne realisht jemi një popull antar i fuqishëm, një zë i fuqishëm. Kemi ombrellën, thoë bukur, ma. Jemi në ombrellën e NATO-s. Çfarë ombrellë, ma? Mbrojtur. Çfarë thua ti, ma? Në ombrellë janë këta të tjerë të NATO-s, ne jemi ombrella. Ne jemi vetë. Ne mbajmë ombrellën. Ne mbajmë ombrellën, pra, ne mbajmë ombrellën. Rini pa me radhë. Një NATO pa Shqipërinë. Si e pritën. U dhe kësi në jo. E me diqëm. Ose shtetet kryesore vendoseshin e hipe apo e çapri? Po ne jo jemi. A mund di? Hajde, ma tregon çik se hajde. I vënë sipas gjatësisë ju. Po tani kur tani. Mal. Eri mal, shko si shikojnë tani. Pse zon si Sali Berisha kë? Ti ta kështën. Po Sali Berisha ta kryeni sa tani gjatë kështu. Ma bën çik mundi të lutem. Mundi. Këtë plani që futet të rama, më nëzirë dhe një qikë një plan të Berishës edhe i duat të vendosër këshu të ndara... A, jo, se sala kanë ka me djatë. E me e të bëjnë këshu. A, këtë e Shqiponja. E, Shqiponja. Rri, këtë ref majtas. Kërëse sala kanë ka me djatë, e se në kështu. Po, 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 ta mamë. Si pas përkatsis partijake. Këtë ref majtas, a i djatas. E vetë në gjë është që po të kishe mundësi që... Se nuk i bëri për të qeshur. Si bërë, të gjënë, pa e si, pa të gjënë një nga këto. Se kur është me Erdoganin, Erdoganin e shkrim fare. Po mire, ja puftona, janë me tem nga Nasradini. E fotografinë në sesi rrë në eshtuar? I vëdu. Shikojnë që këtë gjënë, shikojnë. Shikojnë kërë ke Raman? I pare. A? Vjenë në syë, bere ku dhe duar shë. A më në është tre gjishtë e lagë, tre pëllën lagë, katër duar poshtë, jo. Është me Bidenin. Po bere ku të dua, është agron. është afer me Bidenin, e. Po normal. Erdogan, i Britanis. Erdogan, ja. Erdogan. Ash. Boris Johnson, Biden, është kjoj Stoltenberg, është dhe një tjetër që nuk jam sova emrin, dhe është Rama. Ej, qëfar lërësimi shqipërisë. Po një qëndër. Ato shtetet e tjera të NATO, se janë të rirë. A të dyta të ashtë. Ba, pa, s'ka problem. Po të shqipërinë aty, këtë Amerika, dhe të votë edhe, a i vetë Amerikani, Joe Biden, ndihë shumë i sigur në kratë Ramas. Sa vjetë që është këtë presidenti Amerikan? 90 përshkonë, për shumë zikë. 90 përshkonë, për nga që vajë 90 e 79 të bujtë. Po 80. Po 80, 80 në 90 ndryshojnë shumë. Për 70. Po, si në pishë. Ha? Ja, shkota, në kohën që flëtronë nga Amerika për në kshuaj, flerë rrugës, pa tjetër, pleza, një nga rrugë. E, po pas ka ndryo Amerikanë tigra? Po se se dhja për kokën e babit, po pëse bënë kështu tani të pasma? Po trajo zona tje, ne kemi të miliona, milion të faqë së prënurë. Ka tigra Amerika? Po tigra, ka indiana. Amerika tigra, kur është po dhja për e të farë, burë? Tigra di që ka... Azia. Azia. Edhe mos këtë Amerika. Tigri Bengalit, ha? E, mirë. Jo, nuk e di, burë, Gjefri, po së shë thonë që të di shdo gjë, po burë? Po puma, po... Po lërë puma ka dhe Afrika, po them, tigra, tigra. Edhe ishte presidenti Amerikan me tigrat. Shikoj. Ukraina, frika nga armët kimike, Biden kryon ekipin e tigrave. Presidenti Shtetë Bashkuarët Amerikës, Joe Biden, ka vendosë që të kryoj një ekip që mund të reagoj në rrasë e Rusia dhe Vladimir Putin, vendosin të përdojnë në armë kimike, biologike ose bërthamore gjatë luftës në Ukrajinë. E tigra? Kë kanë imituar, më burit e hëtë? Këpse e zbashu? Kë ka imituar, kë ka imituar? Ha? Si ka imituar? Se, me tigra, tigra... Ekipin e tigrave vetëm një e ka kryuar. E di Rama. Jo, Arben, da shi. Ka kërë di Rama. Arja, arja. Ata, Arben Ameta, tigri Aziz. Po mirë atë dy. Ky tigri Tiranës, pra ekipin e tigrave, për e të pare ka kryuar e di Rama. Shka, nuk është mund që të imitoni ju Amerikanët. Që keni me vlera, ne ja u marim vonë. Ha, po këtë pa thuaj, se që është e sinqerë. Që keni pa vlera, ne nuk imam. Gjerat me vlera, ne i fifim.
Shiko, Gjefri, gjën e parë që pas mbledhjes, atë që mori në mënyrë të rrufeshme Shqipëria, ishte Raman Turqi që u prit me kuaj kësi gjësh, ne ishim pa kuaj, që diskutove ti. Po. Dhe për të dhënë simbolikën që ne jemi kuaj gare, kuaj të fuqishëm, për para kryeministrisë u vendosën kuaj. I petja bëjo? Që ne para kryeministrisë? Ore, mondi, ke fort me këtët, urdo. Një, dy, tre. Janë tre kuaj. Ishin nga të shmëri, do të rikrin kërpudër. Jo. Jo, është simbolik kali. Kali tërgon fuqi, tërgon potencë. E kupton? Ti e dish do me thënë potencë. Por? Fuqi. E, vujut. Vujut, tërgon vujut. Për qa zhvillime që ka Shqipëria këto kote fundit? Por ja. Ta mërë të mundja që do kishim edhe kryeministrin me kuaj? Por ja, gra. Sepse kishë në hapur fjalë këta që në kryeministri do vendosen gomerë. Jo. Por që nuk është... A gjëri shumë, tha, qeveritarët me karburante. Edhe do hypin këtyre kuaj? Që s'ma peti mandja mua? E, mira, për ta marrë zhveshti. Do hypin mbi kalë këta. E të tërguar fushi. Nuk do ishte një të kishë vendosu tigra? Ashtë kalë në ekstremin tjetër është. Pse në ekstrem? Tigri, kusht të afrohet? Po jo. Por e se pove kuaj që ka vëna i, do ndodhë protest nesër. I sule kryeministrisë. Kurse po t'jen tigrat, kush i afrohet tigrit? Aaa, për më... Aaa, e kuptovë. Po qa fletë, e kuptovë. Dhe qfar bëra unë? Ha, më qarë. Sa unë jash pushimin, s'ke njësë është... Po pra po, tha unë do t'ale pushimin, se anë interesat... Soni se kush i ka thënë. Janë madhore, ha? Interesat Vejkovit janë interesat e Adeut. Dhe Vejkovit në Soni e do si Adeon. Edhe e la pushim. Duhe e Shqiponjën si Adeo Folen. Folen, bravo. E këpëton? Po, po. Edhe vajtë Soni i pjoti. Monde! Jepi! Si që shikoni para kryeministrisë janë vendosur skulptura kuesh. Sa bugur, e? Tani, pyetja për qytetarët është, pse kuaj dhe jo tigra? Mos ndoshta të ishin vendosur... Uqër është më mirë. Uqër është më mirë, e? Po. Po pse uqër? Pse shumë interesante kjo. Tigri shkatron gjithë, po me anë tigri. Tigri, e? Po ujku? Ujku është për qaket. Për qaket? Qërë, e kështë një ato... Skulptura? Skulptura që... Se ja u ka pru Buda, e ka ishë njështë, se Buda ja u ka pru, se da s'ke da pas... A po i pyti ndi të shifë? Mos do ishte më mirë aty të vendosin tigra në vënd të kuajve apo në i gjë tjetër? Po që a kalëzë e lejhërë. Më regullë. Shure, si mas meje, si Sokoll, si e kam pyytë, unë e njetë teme s'ku mpa tigrë vësh në televizion, e u televizionit si besoj. Po tigrat e kanë vendin kërë zoologik, dhjetë ose kërë vendit ty në, po nuk pe kuptoj Ja, për presëm kryeministrin dali të pysim. Qfar objekti është kjo këtu? Kryeministria. A kryeministria, se me numës është agencioni veterinar apo diqka, avdin se nuk ma lidhke. Për ashtu ma mirë pas ka qenë gomar me pru këtu. Gomar? Po? Fali sekundë, pse gomar? Kuajt jënë shumë inteligent, gomar të jënë shumë punëtor, e tashtë kryeministri nuk pedi ju me cilin e lidhni, të gomart apo të kuajt. Mos është ka një trojës? Mund tjetë edhe jo. Imagino të dali në një uik nga brënda barku të kalit. Mund me dalë. Tu e ka morë lumi Shqiprinë e shkretë pashtinë, mlerë hatë. E ka morë lumi, e? E ka morë lumi Shqiprinë e kush dhe unë ka rikët për këtë popë, s'ka jo vlajmë. O gjash. Kryeministri janë vendosur kuaj në formë skulpture. Mos ndoshta do ishte më mirë të vendosin tigra ose luan? Si e gjikoni juve? Më mirë të ishin vendosur njerëz të urritur. Kalova te kryeministria që parë dhe pash tre kuaj të vendosur në formë skulpture, bëra edhe një foto për kënaqësi. Mos ndoshta do ishte më mirë që në vend të kuajve të kishin vendosur për shembull tigra. Ose Luana. Ta në femra apo meshkuj? E gëmë ato, politikan do ti... Po tipin këto mbi ato. Jo politikan mbi kuajt mbi ato. Kuajt mbi politikan? Ide shumë e bukur. Ti ishin vënd tigra, ishte më mirë? Po të kishë nuj i motë këminit, i motë mirë. E këpëta? Tigra! Uqër! Uqër, e? Po! Po pëse uqër? Po kësho janë pësoj të parë ta në uqër? Edhe në tigra? E djeve si tha, uqër më mirë tha, të vendosin uqër tha, që t'jenë më shumë. Qfarë do? Lukuni që e të lukuni. Lukuni uqërish. Lukuni.
se ujku na shkon shumë në shqiptarve faktikisht, e, po si kisha dëgjuar një përkuvizim për ujku një papar. Ujku është kafsha më ndershme, që nuk gënjen. Ujku, nuk gënjen kur, do të të haj. Pa. Pa, do të të haj, nuk të thotë qiko se nuk të ha. Si në pralla, që dhe, ujku është ndershme, unë do të të ha, është sfid. Se të tjerë... A që në kota e ujku që ime në ndërëm? Jo, ama, e pa, jo, është ama, më... E, mërë Gjefri, qëfar do të të temu në këtë mërëmje jo. Nga një gjithë veçantë? Qëfar të më thuash? Ata fëmijë, si kur më nëzini edhe një... Në nëzirë mundi ata, mundi... Lordes, mundi mos gara, ata po blu... Lordes, tani! Dhe në këtë pjesë të dytë kësaj mërëmje, ne kemi vendosur që të realizojmë një bashkëbisedim, një intervistë, e thënë më ndryshe, me një personalitet pa tjetër të shquar në pushën e profesionit të ti, por ndërko edhe një personaj mediatik tashmë për shkak të gjithë aktivitetit dhe personalitet të ti. Edhe mikë, edhe mikë. Sazan Guri, por për para se të temë njësë ardhjen, gëzoj shumë që njëthemi, që shifemi sërish i dashur profesor, sepse kemi kohë pa u takuar, pavarësisht ne kemi përsëritur gjithë aktivitetin tuaj gjatë kësaj kohe dhe me shumë ose e them me një unitet mendimi, unë dhe Gjefri vendosim që t'i ftonin për këtë javë dhe me të vërtetë të shkënaqësi për ne. Shumë jo, nuk kemi bërkeq, asgjë sot. Dhe realisht kemi renditur 2-3 pyetje pa ju ngucur në kuptimin e sa ju jeni gjithmonë i mendimit të lirë dhe e thoni edhe të hapur. E para fare do marrë nga smimin nga i detaj që ka ndodhur në këtë dje më sakt, para kryeministris, kryeministri Edi Rama ka vendosur të disa kuaj. Po. Qofse e dini, çfarë simbolike ka? Se nuk e din. Domthonë Jeffrey për shkak që është amerikan, ngeli i befasuar. Jo, kërpudhën e mbanja me ndruj që ajo që ajo protesta. Po në rregull, po. Ndrovi kuaj, kuaj, që vuri kuaj, thotë sepse shumë bukur thotë ky mund të çonte tigër ose ujqër. Po. Kuaj do të thotë që sepse me kuaj matet fuqia di. Dhe qeveria, qeveria male, punon shumë ti. Po do falësh profesor, se ai si në fushat vjet tha që punojmë si gomari. Po ta do punojmë si gomari, mos më lërë të gabojë sa do thua. Jam gomar punë. Jam gomar punë tha. Do të kali se kali. Sepse kali është fuqi pune. Gomari ka forcë. Tërheq gomari ti. Mban. Dhe kali është që ka fuqi të larta. Prandaj matet jo me po profesor i tha ti deputetit të opozitës, aty Kliçit, mos më lërë të gabojmë. I tha, un jam tjetër kalë race. Unë jam nga ata tha që të marrë ty, të mbaj në kra, të kthej përgjigjet që ti më pyet, të bëj në një punë tjetër. Unë tani kam vrarë mendje gjithë këto kohë, nuk po e gjetë të punën tjetër që mund të bëj. Gjatë kohës që bash bisedon me këtë dhe jam munduar disa herë mora Jeffrey në hodha në kra, e hodha e më pyeste për gjë, por nuk i kisha duar të zbaj dot asnjë lloj punë. Po puna tjetër më mendoj si të përçaj protestat. Shmjeshtë. Edhe çbëri ai fap, edhe ti po dosh që i ram atë. E uli e i pam, ullë dhe qikra jo, e protestë, e uli prapa e di. Edhe ta që qëmëri, op, fjetë në gjumë ta, op, u ndanë që këta, jo, po e erdo në dy deputet, jo, po kështë. Nise në përfitojnë... E rriti e, i ba qoj, e vajdi në fisë prapë. 233. 233, po da qoj 250 e. Do ta qoj, po da më sinë marë, po priti ku të shpikin ta që gripin e pulleve edhe ti. E shpike, pa am aty, deri, po pra, deri, e amori pullus, ja la njeriu, doli njeriu i parë në i fshatë të Tiranës, që kishe pullën, por nuk e dinë që kishe së mure, e engri, pas e i kishe dhe një dërë aty më tutje, deri me shirit në ti, ja la njeriu, doli njeriu parë, hajtë, doli njeriu parë, pas aje, opa, o haplo e mësë, wow. Që do venë prapë, dhe. Prapë në... Prapë, do venë prapë, dhe. Tani, jo. Se pare, do dalë nga fusha politike, po do t'i them këtë çështjen e opozitës. Në çfarë, si shikon dorëheqjen e Lurit, profesori? Do më dhënë, se thuhet përsëri që opozita është kaqe përçar, sa që Gjefri i ka dhe mundësi që ata mundin pushet në vitin 2000 Mbas 62. Mbas 62. Dhe vrije 4 vjetë një teknike. Smajti një fjallë e uruarit. Smajti një fjallë. Smajti një fjallë i uruarit. Kjo është shpreja. E lanle të ti, e lanle të ti. Shkë që problemë. Kjo është shpreja, u be për deja ka shte koqe. E po, për... Në të kuptim. Po, pra mirë e këti. U për ashtu, po ka shte nuk e tema tjetërën, por... Do, do, koqe dhe mund për frimë, për të kuaj ka do beja vetëm ka shte. Ose vetëm ashtu. Po, do beja, një vetëm dyre. Kjo shumë e fjallë është në simbolikë në... Shpresë, po. Do që i dhja të Arjan Corin kë, që thotë ushimet, pa të keni këtë loj kulture,
ushqimet janë, domosipas sipas llojit të ushqimit dhe të organit të njeriu. Për shembull, ara thot ushqen trurin. Po, tha ai. Kurse fiku, fiku thash në formën e i thon po që fiqe. Nemi popullor, pra. Ara ushqen zemrën, në fakt. Vaj ara, sër vaj zemrë, është vaj me vaj pozitiv, që do thot e hahat të negative që ti mund të shgabim duke ngrejnë tjera tjera. Po. Vaj aras, i vaj ames, janë vajra që i bëjnë e lubrifikojnë zëmërën. Pa ne njëri ju do të ajtë të pak të në 2-3 ara në ditë, 2-3 bajame në ditë, dhe e lubrifikojnë zëmërën. Sigurisht okay. edhe vajnë e mendes. Unë duhet të mësoj diçka tjetër edhe për publikun, është interesante, mendoj për ta që në ndjekin. Ju gjatë këtyre kohëve vesh të tjerave, kjo kohë e pandemisë, ju ka dhënë atë dëshirën që të jeni një ngjitës majash, malesh. Po, e kam bërë, në Munedhë kam bërë. Po, në rregull. Po, ditë. Po, ju kam ndjekur, profesor. Më duket se pak më parë thashë kam ndjekur. Ju e na nxorët të zbuluat një ngulim të vjetër i lirë. Po. Si quhej ajo? Në Dodonës, ku është ulur Zoti, froni i Zotit. Po si pse froni i Zotit? Po dhe tu po thotë froni i madh atje. Po. Është e ndërtuar dhe rrethuar me mure me galithe, do të thotë në greqisht me galithe, po në shqip është i madh i lillur. Me galithe. I madh, sa që është tavolina, po? mega e thonë i madh, dhe nga fjala e madh. Po. Lithe, i lillur. Po, me gal, i lillur. Se edhe kjo fjala është nga shqipja me galithe. Po jare i madh edhe i lillur, pra. Te ishi lillur me të bardhën e vezës apo i thotë. Ky guri që nuk shitet më kurdi, sa do ishi munduar të shkatronin hunët, gotët, etolët, grekët, edhe ai prapë kishte ngelur, dhe unë e dija këtë gjetë, që diçka ka ngelur, se historia nuk bëhet zero dot. Vajta e gjeta atë gurdi, mora atje. Muri ka lanë e fronit Zoti përballë majës së tomorit. Dhe ka i legjend, ul Zoti dhe bëri botën. Edhe përcaktoi këtu, këta, këtu partinën, këtu të Nazaretët. Do më farësh profesor. Ne jemi vendi ku Zoti ka ndërtuar botën. Po, në jo. Si ka mundësi që ne ka të zhvilluar? E, po, ke qenë 10.000 vjetë i zhvilluar. Kemi qenë 10.000 vjetë në betëria, vla. Betëri Pelaske, në betëri Ilirë, ati. Po, mire, këta Ilirë ti mi disë dy kulturave, Elene dhe Romakti. Po. Pse nuk është bëndë të ati? Si kishin dy anë ashta, mund t'i anin t'i zhjusin poshtë. Jo, nuk është bënë ata. U shbënë njërë Eleni, u shbënë dhe Romakët, pasaj u lirë duke thujë në Arban, nuk është bënë kurti, Arban duke thujë në Shqiptarë, së shbënë vreti, ne jetojmë akoma ati. Me gjuhë, me karakter, u donë, u donë, u donë, edhe Greqia fletë Shqipë, keni thënë. E, pëse, e. Po se tash unë, e thot ai. Po më nesër unë i dëgjova ju. Po i tha ai pran 830. Mos sillni tha ai gjukaca, konsul tha ai që nuk din tha shqipta, se këtu flitet vetëm shqip. 1830 më. Edhe është bën ata, e kanë non grata këtë studiusin që marr fam me raja. Ja janë papasi. Fliste shqip me bekim femiun, ja janë papasi. Po. Në fund jetës, edhe i thotë regjizori italian, çfarë po bëni ata? Po flasim gjuhën tha që është folur atëherë tha ai. Dardani tha ai me pirota si tha, me çamin atësh. Sepse unë isha nga ajo që sapo thatë, megalo megalithe megalithe mega i madh mega i madh lidhë lidh lidh me dardën e vet mega po nga fjala i madh e vjen meg se dhëja bëhet get i madh si bëhet dhëja bëhet ge i madh i madh i madh i madh mega mega super ai them supermarket po sipër me market që i ka sipër market super sipër sipër market i madh hiper super do hiper çfarë bëhet hiper kalj hip pra ekziston fjala hip pasaj hip që në kalë, pasaj hiper i lartë, i je lartë kur hiper në kalë. Edhe hiper market, që që në ato. Në bishë më pra, po, po market, po market a bërë fjallë e mesjetës e moderne, dakor, së kështë të gjithë. Edhe market, marë, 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 po. Atere, duke nisu nga gjithë këto gjërat, ne pas kemi një trashgimi po. Linguistike, por edhe racore, gjaku, po. Në fjallë edhe, pëse është kjo realitet tek ne, që në një mënyrë, është sa për të qeshur dhe për të qarë. Po, është e vërtet. Një nga 900... Si shpjegoni? Unë e shpjegoj që nga 912-13, më sakt, edhe këtej, po. Qeverisë shqiptare kanë qenë në kundërshtim me popullin e vetë. Por sa po vjen edhe akoma më të ashpra janë me popullin e vetë. Po, qeveritë, duke qenë se ka qenë në kundërshtim me popullin e tyre, dhe kurtoqë edhe me tatë befrashti, me bë, kaj me kam, sepse atë kulturë mori 500 vjetë, ky që bëhet qeveritar shqiptar. Arron lagjën, arron fshatarët, arron nallet. Dhe kur bëhet kam e kamti ose pushtet, po. Ja ja ngulë edhe fshatarët vet. Kto shtemi ta bëj frashë. Dhe nuk e duan vegjilin qytetarin, po nuk e duan këtë atë. Por nuk e duan. Përveç saj profesor thon se kjo pandemia që ndodhi, po. Që është drejt largimit, po është po. Akoma lufta në
Ukrainë, Rusia, po, e cila thotë që nuk duhet mbaroj shpejt si luftë, po, flitet për një ndryshim ose më saktë ndryshimin e rendit të ri botëror, për një rend të ri botëror, po, në të cilën thotë se do të vendosen diktaturat. Sa e mendon se është e vërtetë? Shiko, unë kuptova që me këtë që ndodhi në Ukrainë, kuptova që njeriu nuk ndet ka dot në paqe. Nuk e pëlqen ka njeriu paqe. Nisë për luftë, o për luftë, o për varfëri, o për virus. E shpiku ti. Edhe kur virusi s'kishte ardhur akoma, e shpikën virusin. E donin 2012 me gripin e pulave atëherë, po, se bën dot ata. Edhe u përgatitën 8 vjeta, 2012-19. U përgatitën se si të mbushin mendin e ty që një grip i zakonshëm ti ta perceptosh si një pandemi. Po çfarë kuptoni me rend të ri botëror? Rend të ri great reset që thon ata. Gjë re e fillim nga e para, një rimbëkëmbje great reset, një rimbëkëmbje teknologji të reja, dalje nga nafta. E po kështu është, e po emri është më atë, emri është më atë great reset, përqendrimi i kapitalit, jo shumë kapitalista social, se u bë kapitalizëm social këto. Po, do të thotë 50 vjet. Po. Tashi kapitalizmi prap do vjen në origjinën e vet, kapitalizmi i madh e kanë pak veta do ta ken administrimin e parat. Biles ka para, do ket coin, ajo bit çfarë bitcoin. Po. Pra, prindi një, prindi dy, po prindi tre që nga një prind juve kanë mes të dyve. Erdhi, prindi tre. Erdhi muhabeta. Përti prindi tre. Po prona private thot papa nuk ka më vlerë, prona private, prona private. Po pra, atë global, komunizmi i madh. Komunizmi i madh, e vë? Edhe këtë qëllim kanë ata. Dhe edhe prandaj edhe do të quhet me krevat dopio, tripio. Po, tripio, po, tripio. Prindi një, prindi dy dhe prindi tre në mes. Prindi në mes kujdeset për fëmijët, sepse fëmijët janë kështu që si kanë detyrë këta, i kanë marrë këta. Po, po si do të edhe do kujdeset këtu, po këtu ky bën edhe më të lirë ata. Po, këtu do po patjetër do ketë njerëz që do bëjnë zezakun, që do bëjnë njerëz kotimin e zezakun, po njerëz të tjerë që do bëjnë. Edhe këta thjesht janë në standard i risin këta. Prindi tre kujdeset për këta, po kënaqje edhe dyja. Kënaqja Tresh i lua dhe me 221. Gjefri ti qa nëmri? Si kemi ndarë. Ua, si jemi gëmë. Profesor, kam një pyetje që është pak këshu... Po, në spec. Bëri bujt të madhe ndjekshmëria e Big Brotherit. Po, bra. A i një nga ta konkurenda të brënda, tha, ne këtu, tha, ha, pi e dhit. Pa. Si shpegojnë gjithë të ndjekje, profesor? Që kaq popularitet që ndiqet, çfarë ndodhte aty brenda që njerëzit e ndiqnin me kaq shumë? Ju çfarë, ju e keni ndjekur? Po unë kam, po e ndoqja me të drejtë, mos jam kështu, mos mashtroj veten. Jo, jo normale. Dhe keni pa drejtë fillim që keni ndjekur, studim mase. Po studioja, për herë parë që ndiqja me kaq ashtu, e ndoqja, më pëlqeja këtë Ilirin, e pëlqeja. Po. Nuk u kisha lekë të Donardin që kisha shok Danci, edhe atë doja. Edhe unë mendoj që kjo është në gjithë botën, nuk është vetëm kënaqje. Jo, por në gjithë botën nuk është ndjekur saktë. Nuk është ndjekur saktë. Është plare, është një splarje që bëjnë televizionet, ndoshta ai arrin qëllimin në ca raste, po edhe kështu është e vërteta. Ishte bërë qeverisë. Po ai, jo, ky shpiksi penicilinës më. Po. I malli i penicilinës, bobo, doktor. Dhe kur vajti në Athinë ai e priti gruaja, shoferi dhe qeni, tre vetat. Ai sa shpiku për Italinë, ashtu nga vdekjet e shumë ndan, 1937, Aleksandr Flemingu. Fleming, po. Flemingu. Ndërko, në një tren me atë, dhe një këngëtarë, anglezë ti. Gjithë stadiumin në kamerë, këngëtarën ti. Pra, një bota këshu lëviz drejt letës kolajdi. Këshu e të bule kësaj. Sepse ka dalë kjo shpreja që thonë, budalaj, pa dalë Facebooku dhe Instagrami, nuk e pyes se as fshati. Nuk e njeh. Është budallaj fshati, nuk e njeh as fshati. Sot tot budallaj sundon Instagramin dhe Facebookun. Kjo është vërtet se është brenda kësaj. Është vërtet kjo ti? Do të thonë vërtet. Ai ndihet krenar që komunikon ai, ta zon me zotin Argon Llaka, me zotin Sezan Guri, komunikon ai me një profesor thotë ai, më këtë edhe unë s'e di kush është, ndonjëri kthehet e përgjigje, edhe jam mirë thotë ai. Prandaj që të dalte kjo profesor. Harjan Çani, jo më larg se dije, apart dije, ka deklaruar me këto që po bën qeveria që dolën për fruta perimi kontrollit të çmimeve edhe u hedhin hi si budallëve sepse në Shqipëri ka budallë me shumicë. Ju si qëndroni përpara kësaj? Jo, unë them që janë shtuar. Janë shtuar budallë. Janë shtuar. Po ka rënë niveli për shkak të maskës, po? Për shkak të presionit të Covid, ka rënë nga 10 indekse intelektualiteti ka rënë 2-3. Këtë e pranoi Senati Amerikan. Po, ka rënë 2-3, 2-3. Dhe unë shoh në 10 veta ishte 1 që takojnë rrugë. Tani unë takoj 3-4. Janë shumë. Po rrugës, po janë shumë.
që unë më duan mua ata dhe unë i dua, i respektoj, më vjen keq. Është njëri keq. Është njëri keq. Ka tek tuk qëllon 100 veta nga këta, qëllon agresiv. Ja, kam pra, agresiv. Në fund të kësaj interviste e dashur miq, kuptuam që Budalliku të paktën po rritet, pra ka rritje pozitive të Budallikut në Shqipëri. Jo çdo gjë është e keqe, dhe është e zezë. Të falenderoj shumë profesor që pranove ftesën që ishte mirë. Mos pranoj ftesën. Gëzoj shumë. Si mos pranoj ftesën. Ju rishikoj kështu ka vital. Po, faleminderit. Edhe juve ju. Të gjithë mirë. Shkëputemi për një moment të publicitet dhe ritakojmë sërish. Lordes. Një nga iniciatorët në vite e vite në Shqipëri për hapjen e shtëpive publike është kandidati i shkencave, doktor, profesor, edhe kandidat të shkencave, doktor, profesor? Jo, ka lindur si dëshirë mbas ngritjes flamurit në Vlorë, po që mua nuk mu... Nuk e ngrit flamuri. Da u serios të emision. Se që kur u ngrit flamuri, ne në dorë në beti huri. Ba, a. Socialiste, demokrate, koka poshtë e bytha lartë. Me me po që ditet bota, se në dorë në mbeti rota. Po ne kokë nuk e qajmë, më shumë qeshim se sa qajmë. Në përshetë ke një të të në shkundë si të dehur. Historinë kemi qarë me sopate me sqeparë. Për ndërtimin e vatanit kemi lënë koqen e nami. A, a. Qa dhe të thema? Jo, tani, bërna kësaj, të ti, no. Për të tërguar një shtetë demokrat solid dhe që mendon, si që shkjo e qmimeve, që po. Qmime të imbarë në kontrol të qeveria, po. Mendon për njerëzit, për mua, për ty, po, po. Dhe për të mjerën Shqipëri. Se për vete ata... Po Danimarka, që zdo të di, se sa është qmimi. Fare. Nuk e mendon për qmime, mendon për këta njerëzit për shumë që janë me probleme fizike, pa mundësi e tjera tjera, i subvencionon që të vend të shfryzojnë shtëpi publike. Është në karroca i për shumë. Ik, atë paguan shteti, ti ik. E më kam seriozisht. Se është, domethënë, në vendet më të lumtura në botë, domethënë është Finlanda numër 1, po. Shqipëria, vendi i dytë, Danimarka, domethënë këto ne. Vetëm ne jemi kaq të lumtur, por nuk ka shtëpi publike. Po, po ama këtu ka fiq. Ka shumë fiq, tu bret shumë fiku Gjefri. Fiku një gomari 2 në Shqipëri. Ah. Dhe shikoj, dëgjoj. Në Danimark jo vetëm që prostitucioni është i lishëm, por qeveria daneze ndihmon personat me aftësi të kufizuar, duke paguar një pjesë të parave që ata të shkojnë rregullisht në shtëpi publike. Kur do ikësh ti? Kur nisën dhe vetëm të lutem ktheu, o vëlla. Jo, ha? Të janë paradisë do më japësh leje. Kur të bi me vonesë. Të likëtësia e apinë. Ja, e paguan me karta i thotë, pa me që këtu. Ose meri në gjepi, ke dhe ka, e? Ben së kërë se në gjerët nga gjepi, e? E, nejse, te në spanë. Bravo, Danimarka! O, Gjefri, po ajo gazetarja italiane, Italia me këto masat, Italia më braba botës, o. Italianë se duro kanë do të shalën. Përsa e shpreja, Stambolli, digjet, nuk bërë. Jo, jo. Duhet të kërë me. Përse të këne i ke gjithë e nëzjerin shalën, të thonë urdhër, qa ke? Rotullojnë, beteshin të televizorin, në ngelli babaj aty se kisha apur atë, përfëtojnë dhe rinde ana tjetër e televizorit, babi shikon të e i rinde kështu në pozicion. E, provoku, sa? Provoj, edhe e pushon nga puna atë. Mirja be. Gazetare sportive, e shikojnë. Mjaft më kofsh në televizion, detoresha ere e Rai Sport largon gazetare me një orë. Se kjo shko sa kanë zirë shalën në e për aqme? Aqme? Po aqme zirë dhe unë e Gjefri i shalën. Qarë thua? Qarë fletë më, pra atë, ure Italia, poliria dhe drejtate njeriut më. Lere me ta nëzirë ku të dojë. Këtë nëziri? Jo, do më thënë atë idenë, qarë ka ndërmen të thotë. Da shumë iqë, e lem në gjukimin tuaj. Bravo. Shikojni këtë foto dhe unë mendoj se ajo nuk është aqë zbuluar. Ajo vetëm shalën ka zbuluar. Mos u kaprin pas vogëlsirave. Po, por realisht ishte kuruar edhe. Pra, drejt kësaj analize njëkohësisht ju ftojmë nëse në orën 21 të ndiqni shohun e humorit, teatrin e humorit. Çdo të shtunë në orën 21 Al Pazar. Është edhe Gjefri dhe Goni aty, bashkë me ekipin simpatik të Al Pazar. Është një fundjavë e bukur, po ju kaloni një fundjavë si ta dëshironi. Të jeni pamundësi për të na ndjekur ne. Dhe presidenti na ndiqni në transmetim të dielën ose edhe në YouTube. Në atë gjën. Dhe paralelisht pra duke lënë shihen i buzëqeshjes të kësaj jave nëpërmjet Takeoffit, ju uroj një mbrëmje të qetë dhe të mirë, gjithmonë me lajme të bukura. Unë Gjefri, natë mirë fundjavë të bukur.